Konfederata Sindikatëve të Shqipërisë vijon të kërkoj që qështja punëtorëve të një robagjepsie në Durrës, të cilët u helmuan në punë pak javë më parë, të mos harrohet dhe autoritetet të bëjnë transparente hetimet e ndërmarra. Nëpërmjet një deklarate, Konfederata Sindikatëve të Shqipërisë thekson se megjithëse kanë kaluar një muaj nga helmimi 24 punojësve të fasonerisë Lower Albania në Durrës, ende Inspektorati Shtetëror i Punës nuk publikon rezultatet e analizave për shkakun e helmimit. Sindikalistët bëjnë të ditur se inspektorët e Inspektoriatit Shtetëror të Punës janë kthyer në vartës me honorare dhe bizneseve private, fakt ky që është denoncuar shpesh dhe në të kaluarën. Ne nuk kuptojmë qëndrimin e Inspektoratit Shtetëror të Punës që vijon të fshehë përgjigjet e analizave, thekson deklarata. Sipas Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë, kjo gjë tregon qartë dështimin e institucioneve shtetërore për të mbrojtur të drejtet e punonjësve shqiptar përballë firmave private. Në deklaratë thuhet se Konfederata e Sindikatave të Shqipërisë e ka adresuar problemin te këto institucione, por ata kanë zgjedhur rrugën e gabuar, heshtjen përballë barbarisë me të drejtet e punonjësve shqiptar. Tek të drejtet e punëtorëve shqiptar, vijon deklarata, nuk ka kulla as tendra, dhe kjo justifikon heshtjen në thojza të opozitës dhe nukrinë institucioneve shtetërore. Sindikata theksoi se firma Lower Albania sot vjen normalisht aktivitetin e saj pasi në këtë vend çudia më e madhe zgjat vetëm 3 ditë. Në një kohë që debati për integrimin po trazon gjithologët dhe politikanët, punonjësit shqiptar trajtohen si sklever, vjen më tej deklarata Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë.